Mbajtja në Tiranë e samitit të Berlinit është një mesaj për Balkanin përëndimor, por problemet zhiten vetëm me dialog, më shumë angazhim për integrimin. Dy senator amerikanë vizitojnë në Prishtinë dhe takohen me presidenten Osmani dhe kryeministin Albin Kurti, SBA mbështet plotësisht të Kosovë. Angela Peristeri ndez skenën e spektaklit, këngëmoj në Vision Plus, artistat dhe të ftuarit e saj, sillin interpretimet më të mira muzikore. Shqipëria shpartalon 3-0... Përshëndetje të gjithëve, dhe jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Antari i Komisionit të Jashtëm Etienne Xhafaj thotë se zhvillimi i samitit të Berlinit në Tiranë është një mesazh i fortë për Ballkanin Perëndimor. Sipas tij, takimi pritet të sjellë një impuls të ri në rrugëtimin evropian të vendeve të rajonit tonë. Për të dytën herë Tirana do të jetë pritësja e liderëve të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, këtë radhë për procesin e Berlinit, i cilësuar si mekanizmi para përgatitjes së gjashtëshës balkanike për të bërë antar e klubit evropian. Mbajtja e tij jashtë kufive të BE-s për Etienne Xhafaj, deputeti socialist, antar i Komisionit Parlamentar të Jashtëm, arsyeja është: Shqipëria ka bërë hapa të jashtëzakonshëm në vitet e fundit dhe besoj që po vlerësohet për këtë, duke qenë që në 10 vitet e fundit nuk kemi pasur asnjë problematikë me asnjë nga fqinjet tan, të gjitha problematikat janë zgjidhur dhe duke qenë që ky është një moment kyç për Ballkanin Perëndimor dhe procesin e integrimit të gjithë Ballkanit Perëndimor, jo më si grupime të vogla, por si të gjithë së bashku të gjashtë, besoj që prandaj është zgjedhur Tirana. Nga tryeza e procesit të Berlinit, liderët ballkanik janë sy e vesh ndaj pyetjes pa përgjigje deri më tani, kur do të zgjerohen kufit e Bashkimit Evropian. Edhe momenti i zhvillimit të politikën ndërkombëtare dhe problematikat që kemi parë muajt e fundit në Ballkan diktojnë që do duhet që të ketë hapa të tjerë konkret marra nga institucionet e Bashkimit Evropian. Në sfondin e konflikteve si brenda dhe përtej rajonit të Ballkanit Perëndimor, udhëheqësit e BE-s përballë atyre të BP-s do ta shfrytëzojnë për të thënë kushtet e tyre. Nuk do të vinë në Tiranë vetëm për të deklaruar dhe komentuar një zhvillim rajonal. Do ta përdorin atë si një sfond për të treguar që nuk është zgjidhja përplasja dhuna konfrontimi, por që duke nisur nga problematikat që kanë ekzistuar historikisht në Ballkanin Perëndimor, do duhet që të lëvizim një stat të ri, bashkëpunimi, komunikimi dhe zhvillimi në të mirë të qytetarëve dhe do të ketë edhe hapa konkrete të cilat të tregojnë këtë rrugëtim dhe se si do të vijojë ky rrugëtim. Dhe një nga hapat është nënshkrimi i marrëveshjes mes 6 kryeministrave ballkanik për njohjen e ndërsjellë të disa kualifikimeve profesionale dhe nisja e punës për Kolegjin Evropian, një institucion arsimor universitar me kritere të BE-s që do të presë student nga i gjithë rajone. Sali Berisha ka akuzuar ashpër sot Edi Ramën pasi shumica vendosi të lërë jashtë Komisionit të Reformës Zgjedhore Uert Bylikbashin dhe të njohë të drejtën Lulzim Bashës. Si pas liderit të opozitës, ky hap është një godit e rëndë për pluralizmin. Një ditë pasi mazhuranca vendosi që e drejta e vetos Partisë Demokratike në realizimin e reformës zgjedhore të përkas Lulzim Bashës, ish kryeministri Sali Berisha paralajmëroi reagim të ashpër të opozitës në parlament. Gjatë një konference me gazetarët, Berisha theksoi se 50 deputetë të opozitës kanë vendosur që përfaqësuesi i tyre në Komisionin e Reformës Elektorale të jetë Uert Bylikbashi, e Partia Socialiste nuk ka asnjë të drejtë të përcaktojë se kush është përfaqësuesi i Partisë Demokratike. Partia Demokratike dhe opozita, fronti opozitar, do të japë përgjigjen më të merituar Edi Ramës. Ne nuk dorëzojmë as pluralizmin, nuk e dorëzoj, as opozitarizmin. Le të bëj çdo doje me Lul Bravën edhe me Ali Bashën. Në kushtet kur as bashkimi me kreun e grupit parlamentar të PD-s Gazmend Bardhi nuk po e ndihmon liderin historik të Partisë Demokratike Sali Berishën të marr logon dhe vulën e PD-s në parlament apo në gjykat, zërat për krijimin e një force të re politike janë shtuar, por vetë Berisha mbetet kundër kësaj. Mendimi im është ky: se para një padrejtësie njeriu nuk tërhiqet. Ne do të bëjmë luftë deri në fund me Edi Ramën, i cili pa diskutim që kërkon të majë peng logon tonë, me Lul Pengun dhe Ali Bashën, por e drejta është me ne.
Por për gjithat e deputet që mbështesin Gazmend Bardhin, ne kërkojnë një parti demokratike që nuk drejtohet nga Sali Berisha, lideri historik i PD-s ka një përgjigje të prerë. Se çfarë kërkon X-i apo Y-i, njëri apo tjetri, se cili i ka rrugët e hapura për të ndjekur çdo procedurë që don, kurse unë ndjek në mënyrë transparente ato që kam deklaruar. Rikthimi i Sali Berishës është një realitet jashtëzakonisht i veçantë. Prej 5 shtatorit Sali Berisha e Gazmend Bardhi, së bashku me rreth 50 deputetë të opozitës, janë takuar rregullisht për të koordinuar betejën në parlament, por deri më tani as Gazmend Bardhi as 17 deputetët që ai ka me vete nuk e njohin Sali Berishën si kryetar të Partisë Demokratike. Prokurori i përgjithshëm Olcian Çela i shikon me dyshim propozimet për ndryshimet në kodin penal. Ai thot se Shqipëria ka probleme me zbatueshmërinë e ligjeve. Zoti Çela ka përsëritur edhe apelin për mbrojtjen e magistratëve që kërcënohen nga krimi. Duke marrë shkas nga diskutimet e fundit për ndryshimet në kodin penal, kryeprokurori Olcian Çela thot se duhet një rishikim i kujdesshëm. Sipas tij, Shqipëria aktualisht ka një kod mjaft të ashpër, por problemi që ndron e faktin se ligjet nuk kanë ende aplikimin efikas që mund të parandalojnë ngjarje të mundshme kriminale. Ne kemi kod penal mjaft të ashpër. Çështja nuk shtrohet më tek ashpërsimi i dënimeve, çështja shtrohet tek aplikimi i ligjit. Dhe ne ky ka qenë problemi kryesor që ka pasur sistemi i drejtësisë në Shqipëri dhe kjo është sfida që ne duhet përballojmë, ta aplikojmë legjislacionin që kemi dhe ju siguroj që përmes një aplikimi efikas legjislacionit ne do arrim të japim dhe efektin parandalues, të cilat synojnë të fakt të kenë përgjithsisht këto politikat e ashpërsimit të politikave penale. Lidhur me kërcënimet ndaj prokurorëve, emrat e të cilëve kanë dalë si të shenjestruar nga bandat kriminale, Çela ka apeluar për rritjen e sigurisë për magistratët. Deri më sot janë aplikuar masa për mbrojtjen e prokurorëve, të cilat kanë rezultuar të janë efikase. Megjithatë, gjithmonë mund të ketë nevojë për përmirësime. Dhe pa diskutim që nisur edhe nga rastet e fundit, mund shikohet nevoja për përmirësime të mundshme. Megjithatë, kjo duhet parë së pari nga Këshillari i Prokurorisë, si dhe nga institucionet e tjera përgjegjëse, ku ne si prokurori i përgjithshëm do të japim kontributin tonë. Mbrojtja së pari nuk nis vetëm nga mbrojtja fizike. Në radhë parë ka nevojë që prokurorët të kenë solidaritet në kuptim se si ata ushtrojnë funksionet. Deklaratat e kreut të organit qendror të akuzës u bën në mbledhjen e përgjithshme të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, ku u votua për emërimin e 3 anëtarëve të rinj. Shoferi një ekskavatori që po punonte për zgjerimin e rrugës së Dukagjinit humbi jetën pas goditjes nga një masiv shkëmbor. Banorët thonë se prej shumë vitesh në këtë aks kanë humbur jetën 10 persona si pasojë terrenit të vështirë. E cilësuar si rruga e vdekjes, aksi që lidh Shkodrën me Dukagjinin shënoi viktimën e radhës pas dreken e esentes. 56 vjeçari Zef Përndreu humbi jetën tragjikisht ndërsa po punonte në segmentin Prekalkir. Ekskavatori përfundoi 80 metra në humner pasi u godit nga rrëshitja e një masivi shkëmbor. Rënja ishte fatale për punëtorin e firmës që po kryen punimet në këtë aks. Rruga Prekalkir është në rikonstruksion e sipër dhe në disa pjesë të saj është dashur ndërhyrje për të zgjeruar rrugën përmes gërryerjeve të malit. Në një pjesë të ngushtë të rrugës në përpjekje për të shembur masivin shkëmbor, gurë të mëdhenj rrëshqitën duke spostuar ekskavatori, i cili ra në gremin duke i marrë jetën drejtuesit. Të shokuar nga kjo ngjarje, banorët e Dukagjinit shpresojnë që me përfundimin e punimeve, të hiqet edhe emri rruga e vdekjes. Kjo në rreziku çdo moment. Është një katastrofë. Rruga e Dukagjinit është katastrofë, dhe i kjo është tragjike. Është tragjike për personin e kujt. Për gjithkon, po kja rrugë e vdekjes më nua. Ta njëtën ka hangër kërina njerës dhe shta njëtën. Së po ka funë. Që me të ndash? Po shi në vetë. Ta i të së mund të pa flasë, e shi në vetë. Aktualisht, segmenti në fjalë është i bllokuar dhe e banorët e fshatrave përreth u duhet që të kapërcejnë gurët e mëdhenj, duke rrezikuar jo pak për të kaluar në anën tjetër të rrugës dhe për të vijuar udhëtimin drejt Shkodrës ose anasjeltas. Kena orë me makinë dhe një aty, të rapa me rrugën e bëku me la makinë një aty. Asë nëse dima si ka shkojmë, se na kena shpijat edhe në Shkodrë, kena familjet poshtë. Rruga e Dukagjinit, në të gjitha këto vite, ka marrë afro 80 jetë njerëzish.
Pas plot 3 dekadash pritje dhe protestash, në muajin shtator nisi puna për rikonstruksionin e 17 kilometrave të aksit Prekal-Kir. Viti i shkuar regjistroi një rritje rekord për turizmin, por edhe një bum të vërtet për industrinë ajrore. Sipas të dhënave të Instat, Institutit të Statistikave, në vitin 2022 udhëtuan me linja ajrore 5.2 milion pasagjer. Një shifër kjo që është rritur me 79% krahasuar me 2021-shin. Pritshmëritë janë që numri të rritet edhe më tej gjatë 2023-shit, që rezultoi viti më i mirë turistik. Rritja e numrit të pasagjerëve në aeroport lidhet me faktin se janë shtuar fluturimet direkte. Ndërkohë një vit më parë u shtuar me 30% edhe udhëtarët që hyjnë apo dalin nga pikat kufitare toksore, ku rritja më e madhe është vënë re në Morinë. Ndërsa për udhëtimet në rrugë detare, porti Durrësit përjetoi fluksin më të lartë të pasagjerëve gjatë vitit 2022. Në ditën kombëtare të Shkopit të Bardhë, personat që nuk shikojnë kanë kërkuar më shumë vëmendje nga shteti, ata përballen me vështirësi të mëdha, pasi u duhet vazhdimisht të lëvizin me shoqërues për të përmbushur nevojat mjetike. Sara është një 14 vjeçare nga qyteti i Korçës që i duhet gjithkohës të lëviz me një shoqërues. Ajo ka lindur e verbër dhe prej 3 vitesh, prindërit kanë vendosur ta sillin të jetojë në Tiranë tek Instituti i Nxënësve që nuk shikojnë. Gati të gjitha janë si vështirësi sepse janë si një sfidë e madhe, po mundohemi të dalim. Duke u munduar çik më shumë se njerëzit normal, më shumë kujdestarët, mësuesit, të gjitha, domethënë gjithë stafi, gjithë personeli. Sara thot se i mungon prania fizike e prindërve. Sa e vështirë është për ty të rrish larg prindërve? Po çike vështirë është tash sepse duke ndier mungesën e mamit dhe babit, shumë e vështirë. Në ditën kombëtare të Shkopit të Bardhë ajo doli në një marshim sensibilizues me njerëz që kanë të njëjtat kufizime si ajo. Drejtori i Institutit të Nxënësve që nuk shikojnë Emiliano Lule tha se duhet më shumë vëmendje për këtë kategori, jo vetëm në një ditë, por përgjatë gjithë vitit. Ne nuk funksionojmë në mënyrën që vimë dhe kërkojmë diçka sepse jemi kundra një dite në vit. Nuk funksionon teoria e të qenurit një ditë i dukshëm. Ne çdo ditë të vitit jemi të dukshëm. Çdo ditë prodhojmë politikat dhe përpiqemi që t'i ndjekim nxënësit tanë kudo në Shqipëri. Në të gjithë vendin janë rreth 13.000 persona që nuk shikojnë, të cilët kanë nevojë për mbështetje nga shteti dhe mbi të gjitha u duhet gjithmonë një shoqërues. Aktori i serialit të njohur Breaking Bad, Roy Frank Mite, është pritur nga kryebashkiaku Veliaj dhe gjatë takimit ai ka marrë edhe Chelsea-n e qytetit. Aktori amerikan Roy Frank Mite, i cili ndodhet prej disa ditësh në Tiranë në kuadër të ditës kombëtare të aktivizmit, u prit edhe nga Erjon Veliaj. Mite, i bërë i njohur për rolin e tij në serialin Breaking Bad, mori nga Veliaj Chelsea-n e qytetit. Duke qenë se të konsiderojmë një agent të ndryshimit, përveç se një aktor të madh, për ne është një nder që të japim Chelsea-n e qytetit, të të falenderojmë për faktin që je një tjetër ambasador. Ne patjetër kemi ambasadorin klasik të Shtetit Bashkuar të Amerikës, por ne kemi edhe ambasador të shoqërisë civile, të atyre që avokojnë për drejtat njeriut, për të rinjtë me aftësi ndryshe, për ata që ndoshta dekurajohen, dorëzohen në një shoqëri që gjithmonë ecën shpejt, që të bullizon. Ne kemi nevojë për këto shembuj frymëzues. Aktori amerikan ndau historinë e tij frymëzuese të tejkalimit të stigmës dhe bullizimit për të arritur qëllimet e tij dhe për të bërë një mbrojtës i të drejtave të njerëzve me aftësi ndryshe. Teksa tha se për Shqipërinë ka dëgjuar mjaft gjëra pozitive. This is a very special country. Ky është një vend shumë special për të cilin kam dëgjuar gjëra të mrekullueshme për një kohë shumë të gjatë dhe të më jepnit mundësinë të vija të takoja qytetarët tuaj dhe të rinë tuaj, si dhe dëshirën e tyre për të zhvilluar, është një shenjë asaj që keni ndërtuar këtu dhe e shoh një të ardhme shumë të ndritur për Tiranën dhe për Shqipërinë dhe ju vërtet më nderuat me këtë dhuratë. Dita kombëtare e aktivizmit është një aktivitet vjetor i organizuar nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Presidentja Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti pritën sot në Prishtinë në dy senatorë amerikanë.
Ata diskutuan mbi sulmin terorist të 24 shtatorit, ndërkohë që është rikonfirmuar mbështetja e plotë e Shteteve të Bashkuara për Kosovën. Dy senator amerikan, Jane Shaheen dhe Peter Welch, mbërritën këtë të premte në Kosovë, ku u pritën nga presidentja e vendit, Vjosa Osmani. Pas takimit me senatorët, Osmani nënvizoi nevojën për të rritur garancitë e sigurisë për Kosovën, sidomos për mbrojtjen e kufirit me Serbinë. Gjëja më e rëndësishme në këtë moment, në mënyrë që të parandalohen akte të stila agresioni në të ardhmen, që do ta destabilizonin tër rajonin tonë, është që Serbia të mbahet përgjegjëse për aktin e agresionit, t'i dorëzoj terroristët në Republikën e Kosovës që të përballen me sistemin tonë të drejtësisë, si dhe të rriten garancat e sigurisë në raport me Kosovën që të mbrohet kufiri Kosovë-Serbi nga sulmet e tilla në të ardhmen. Senatorja Shaheen gjatë fjalës së saj konfirmoi mbështetje të plotë për shtetin e Kosovës, ndërsa kërkoi që Serbia të bashkëpunojë në hetime për zbardhjen e plotë të sulmeve të 24 shtatorit. Është shumë e rëndësishme, siç e përmendi presidenti Osmani, që përgjegjësit për ngjarjen e 24 shtatorit të japin llogari. Shpresoj që Serbia do të bashkëpunojë për këtë çështje dhe të gjithë përgjegjësit të dalin para drejtësisë dhe sundimit të ligjit. Është shumë e rëndësishme për qytetarët e Kosovës gjithja një zgjidhje afatgjate për paqe dhe stabilitet me Serbinë, me mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe SHBA. Senatorja Jane Shaheen bashkë me senatorin Peter Welch u takuan edhe me kryeministrin Albin Kurti, me të cilin mbajtën një konferencë për mediat. Kreu i qeverisë së Kosovës foli për dialogun me Serbinë dhe tha se procesi nuk mund të vazhdojë sikur nuk ka ndodhur asgjë. Dialogu i lehtësuar nga BE-ja nuk mund të vazhdoj thuaj se nuk ka ndodhur asgjë. Nuk mund të vazhdojmë punën dhe këtë status quo dhe më tutje. Kapitulli i dialogut për normalizim duhet të marrë parasysh veprimet sulmuese dhe agresive të Serbisë dhe përpjekjet e saj për aneksimin e Kosovës. Prandaj duhet të ndërmerren një varg hapash që dialogu të ketë edhe një shans për të pasur sukses. Besoj se është tepër e rëndësishme që të kemi një qasje të balancuar. Kjo është vizita e pare përfaqësuesve të lartë të Shteteve të Bashkuara pas aktit të agresionit të Serbisë në Kosovë më 24 shtator. Atmosfera e mbrëmjes së parë të spektaklit këngëmoj në Vision Plus ishte ashtu siç pritej. Angela Peristeri dhe artistë të tjerë sollën interpretimet e tyre më të mira, duke ngritur në këmbë publikun. Spektakli muzikor këngëmoj nisi mbrëmjen e seintes sezonin e ditë të tretë në ekranin e Vision Plus. Një mozaik përmbledhjesh të këngëve më të njohura shqiptare erdhën të interpretuara nga artistja e mbrëmjes Angela Peristeri. Ndjehem shumë mirë, ndjehem sikur kam realizuar një koncert tim recital. Jam vërtet shumë e lumtur dhe shumë privilegjuar që isha e pare që hapa këtë spektakël. Mendoj që është një ide fantastike, ne kemi këngëtar shumë të mirë, kështu që pse jo, të gjithë të shpalosin repertorin e tyre dhe vlerat e tyre artistike. Kjo mbrëmje plot surpriza solli edhe të ftuar të tjerë, miq e kolegë të Angela Peristeri që ndan së bashku skenën e këngëmoj. Është surprizë kur e mora vesh se do të isha i ftuar i parë kësaj mbrëmje. Normal dihet që unë me Angelin jemi shok prej shumë vitesh, bashkëpunojmë bashkë, por është një tjetër përgjegjësi të këndosh live në recitalin e këngëmoj. Unë e prita ftesën me kënaqësinë më të madhe dhe kënga jonë u prit njerë zakonisht bukur, ishte me të vërtet bukur, e këndon të dy si me këqenë dy Shkodra. E prita me dëshirë të madhe dhe mendoj se edhe ajo që ka bërë për zgjedhjen ka ditur që ka zgjedhur. Edhe unë këndova të këngën time bashkë me Angelën, një këngë korçare që u prit shumë mirë. Për herë të parë, spektaklit këngëmoj ju bashkua edhe këngëtari Sinan Hoxha. Më në fund, jam në këngëmoj. Vërtet është emocion shumë i bukur, ndjesi shumë i mirë, pasi kemi të bëjmë me një spektakl 100% Shqip. Ka këmgullur Angela, kemi një duet bashkë sonte në këtë puntat të parë, kështu që kam pranuar me shumë qef. Në gëzime, unë ju asha. Nata e parë u kthye në një atmosferë magjike, ku publiku i pranishëm në sallë, por jo vetëm, ju bashkuan një zëri artistëve. Për të
Të gjithë ata që nuk mundën të ndishtë në spektaklin Këngëmoj dhe Natën e Angela Peristerit, do të kenë mundësi të shohin të dielën në orën 23:00. Dorsa për të zbuluar surpriza dhe të tjerë tëftuar special që do t'i bashkojnë skenës së muzikës, Këngëmoj ju lë takim çdo të njëjtë në orën 21, vetëm në ekranin e Vision Plus. Duke nisur nga kjo është thunë, pra nesër, Vision Plus së sjell programin më të ri të tituluar Living Room. Në moderimin e Brunilda Lahes, kjo hapësirë do sjell një ndërthurje të temave të ditës, stilit të jetesës dhe personazhe të ndryshëm. Living Room është prodhimi më i fundit që i bashkohet larmishmërisë së programeve të Vision Plus. Stop! Ai pak gjaketën time të lutem. Ky format të rësisht i ri është hapësira argëtimit për të shtunat tuaja, ku në qendër janë tematikat sociale, lifestyle dhe të ftuar të ndryshëm. Living Room vjen në moderimin e Brunilde Lahes, e cila rikthehet në ekranin e Vision Plus. Rikthehem në ekranin në cilën dola për herë të parë si moderatore, si gazetare, ndonse kam patur eksperiencat e mia gjatë këtyre viteve. Të jem e sinqert, më duket sikur nuk jam shkëputur asnjëherë nga ekrani Vision Plus. Rikthehem me një projekt të cilin e kam shumë për zemër, me një staf dhe bashkëpunëtor të cilët i vlerësoj, i çmoj dhe i dua shumë. Histori personale që zhvillohen në studio dhe të tjera në terren, të ndara nga njëra tjetra dhe të rrëfyera nga personazhe publike, njerëz të zakonshëm, do të jenë në fokus të kësaj hapësire. Por jo vetëm kaq, programi analizon lajmet që shqetësojnë apo interesojnë në mënyrë direkte një komuniteti apo edhe një individ, duke vijuar me një pjesë kushtuar bizneseve, kulinarisë e të tjerë. Është konceptuar të jetë një program i cili i dedikohet të gjithë familjes, është një program i ngrohtë edhe që synon të zbulojë nga personazhe të njohura, por edhe të panjohura profilin e tyre familjar, profilin e tyre më të dashur, profilin e tyre që ndonjëherë me arsye ose pa arsye vendosim bariera. Pikërisht ne duam që t'i nxjerrim nga kjo zona e rehatis, pikërisht në ambientin ku ata ndihen më rehat, që është salloni shtëpisë, living roomi. Living Room fillon transmetimin në Vision Plus nga kjo shtu në orën 10:05 për të bërë pjesë e pandarë shtëpive tuaja për gjatë gjithë sezonit televiziv. Gjatë punimeve pranë në një shkollë në Durrës, ka dalë në dritë një mozaik i lashtë. Arkeologët atje thonë se ai përket fundit të shekullit të parë dhe është i rrallë në gjithë Ballkanin. Monumenteve unikale të qytetit të Durrësit i shtohet tashmë edhe një mozaik i rrallë. Duke hapur themelet për ndërtimin e shkollës së mesme Gjergj Kastrioti, rastësisht doli në dritë një pjesë mozaiku e panjohur më parë. Sipas arkeologut Luan Përzhita, i cili drejton punën për këtë zbulim arkeologjik, ky është një mozaik mjaft i rrallë, jo vetëm për vendin ton, por për të gjithë rajonin e Ballkanit. Ky zbulim është shumë i rëndësishëm pasi tregon jo vetëm nivelin e lartë të ndërtimeve në qytetin antik të Durrësit, por tregon edhe cilësinë e pallogërishme që ka të bëjë me ndërtimin e mozaikëve dhe njëkohësisht tregon se gjithë kjo periudh ku të kemi parasysh që është edhe periudha e ndërtimit e amfiteatrit të Durrësit, në këtë qytet ka pas zhvillime shumë të larta për sa i takon jetës ekonomike, sociale edhe kulturore. Mozaiku i përbër nga gurë, ngjyrë blu të errët dhe të bardhë, ku paraqiten figura gjeometrike dhe florale, i përket fundit të shekullit të parë dhe fillimit të shekullit të dytë, dhe është pjesë e një vile luksoze që ndodhej pranë amfiteatrit të Durrësit. Deri më tani janë zbuluar disa pjesë të këtij mozaiku që mendohet të ketë një sipërfaqe rreth 60 metra katror. Përveç mozaikut është zbuluar edhe një pjesë muri 3 metra e lartë në anën lindore si dhe disa objekte të tjera. Ky është një zbulim mjaft i rrallë që i shtohet trashëgimisë së jashtëzakonshme arkeologjike të qytetit të Durrësit. Kombëtarja shqiptare e futbollit ka bërë historinë në djenën mbrëmjen në Air Albania duke mposhtur Çekin me rezultatin 3-0. Protagonistët e mbrëmjes ishin Jasir Hasani me një super gol, si dhe Taulan Seferi me dopjetën e tij. Dhe me këtë fitore, Shqipëria ndodhet një hap larg europianit të Gjermanisë. Shqipëria shënoi një fitore historike për ballë Çekisë në Air Albania, duke siguruar 3 pikëshin që e mban kombëtaren tonë në krye të grupit E.
Kuqezin të goditën rjetën që në minutat e para të lojës me Jasir Hasanin, i cili është kthyer në njeriu në momentit për kombëtaren, pasi në 6 ndeshje të luajtura ka shënuar 3 gola spektakolar. Çdo gjë u bë më lehtë për Shqipërinë kur gjyqtari ndëshkoi me karton të kuq Cutil dhe Çekia ngeli me 10 lojtar në fush. Në pjesën e dytë të lojës, Kuqezin u kthye në fush të karikuar për të vullosur një fitore që do të mbahet me të gjatë me Seferin që realizoi një dobije të përsosur. Në minutën e 82, Shqipëria në top form shënoi edhe golin e katërt, por festa u prish nga sistemi VAR. Me këtë sukses, djemët e Silvinios ngjiten me 13 pikë në krye të grupit dhe janë me një këmb në Europianin Gjermani 2024. Çekia doli kokulur nga fusha e blerët, ndërsa në stadium shpërtheu festa e Kuqezinve. Fest pati edhe në dhomat e zhveshjes. Rrugët e Tiranës u mbushën nga tifoz të çmendur që festuan deri në agim me këngë patriotike, ndërsa borit e makinave zgjuan kryeqytetin. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe mirë takofshim.